الحمد لله العلي الأعلى والصلاة والسلام على النبي المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Gjithë falënderimet dhe lavdërimet I takojnë Allahu xhalla xhelaluhu, salavat dhe selamet I dërgojmë të dashmurit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes tij, shokëve të tij dhe gjithë ata të cilët pasojnë rrugën e tyre më të mirë deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër, fillimisht falenderojmë Allahun xhalla xhelaluhu që na ka mundësuar të bohemi në shtëpinë e tij dhe me mirësinë e tij Allahu xhalla xhelaluhu na ka mundësuar që na të qëndrojmë në këmbë para tij. E veçanërisht në këtë kohë ku me të vërtetë është kohë e veçantë dhe e çmuar që Allahu xhalla xhelaluhu nuk ja mundëson çdo kuja, por kjo është një zgjedhje dhe mirësi që Allahu xhalla xhelaluhu kanë dëshiron që ta ketë afër tij në momentin dhe në kohën e cila është pjesa e hisës tretë të natës, kur një herët Uhejb ibn al-Wardi rahimahullah e kapi njërin nga tabiinët të cilët ishin me ta dhe duke I dhuruar atij këshilla, një ashtu dhe Fudail ibn Iyadi rahimahullah tha e kapi Hasan ibn Ziyad për dorë edhe ja tha disa fjalë. I tha ja Husein, shiko se Allahu xhalla xhelaluhu është ai I cili zbret në qiellin e parë të dunjos në hisën e tretë të natës. Edhe pastaj tha, thot Allahu xhalla xhelaluhu, kadhaba man idda'a annahu yuhibbuni wa idha janna al-laylu nama anni. Thot ka gënjeshtruar apo ka gënjyer ai njeri I cili thot se e dua Allahun, pra ai I cili pretendon dhe thot se më don mua kur vjen errësira e natës, ai flen nga unë dhe nuk më kujton mua. Padyshim hadithi I vërtetë I pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që transmeton Imam Muslimi nga Abu Huraira radhiyallahu anhu I cili tha se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë se zbret Allahu xhalla xhelaluhu në qiellin e parë të dunjos në hisën e tretë të natës, kur është kjo pjesa e hisës tretë pas gjysmës natës deri në syfyr, edhe Allahu xhalla xhelaluhu tha thërret dhe thot hal min da'in fastajibu la, a ka ndonjë lutës që lutet diçka që unë t'i dhuroj atij, a ka dikush I cili më kërkon diçka mua që unë t'i jap atij, e a ka dikush që lyp diçka e t'i dhuroj atij. E kjo me të vërtetë është çasti dhe momenti ku na jemi të nevojshëm shumë që na të bëjmë ibadet dhe na të I lutemi Allahu xhalla xhelaluhu sa më shumë. Pra, a vazhdojmë me atë zakonin që e kemi ajo? Dje, në natën e kaluar, nuk arritëm që librën ta dhurojmë hedije ende. Një ditë përpara e kërkuam, pyetja ishte kush I mëson 10 shokët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, të cilët janë të përgëzuar me xhenet emrat e tyre. Ai ka përgatitur dikush ajo? Sunoje, tamam. Tjetër kush? Omer, apo? Hamza. Se ki emni vëlla? Unais, mashallah. Kamermanin e kimi ndaluat përgjigje se ky I vjedh pin kamerë atje. Se ki emni? Davud, mashallah. Davud, hajde këtu. Ta këshirmi me sunojnë kush do t'i den emrat. Ullu qito. Hajde sunoj edhe t'i këtu. A ka dikush prej ma I vogël që I kam mësua jo? Edhe kush kuën atë të ndajnë? Jasini edhe e vllai, kush këj? A është këtu?
Edhe Enesi. Gara kemas atyre trejve të mëdhenjve. Si duket këto fëmijë do t'ja marrin librën. A jeni gati ju ajo? Enesi ku është? Veç me Rinatu pas ka pregatit, tash i ka harrua. Aj ta shoh ma i dit. Me i dit del këtu. Krejt e din se sot është problem se konkurrencë ka shumë. Hajde që këtu ofër. Edhe i vloj, kush ka që i tha dje? Ama kjo do t'i thore se kjo i ka ditë lapin atë në parë. Tamam, da shohëm tash. Ju, njere konkurencë është mes juve trejve. A do hish në konkurencë ajo? I dish. Ajde ta shohëm, bro. Si t'i ka bujnë këto? Tamam. Helvet këto të konkurencës të tre. Që i ka bujnë, ti janë isme njëherë, s'ka tolerancë. Ja fillojmë njëre për te fëmijë, tamam? Hajde Davud, bismillah. Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, Talha radiyallahu anhu. Talha kush? Për pak. Allah i përveç. Hajde sunojnë të shumë. Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, Uthman ibn Njën sa minuta t'i jopo ma fat? Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, Talha Kush, Talha kush? Talha ibn Ubaydillah radiyallahu anhu, Zubair ibn Awam radiyallahu anhu, Zubair ibn Awam, tamam. Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu, Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, Said ibn Zaid radiyallahu anhu, Abu Ubaidah ibn Jahar. Për pak. Nese, ju të dy, të rritë, apet ka një libër dhe e mirë një, inshallah se bravo, shumë mirë, edhe pse ngecët, ama pa tjetër ta mirë një ka një libër. Të vërtetat në të cilët fitoj natyra dhe pranoj shërioti. Davud, mashallah, shumë mirë i kështë mësë radhitin ama për pak, edhe sënoj, mashallah. Mirë, vetëm për pak, në fund mirë, ja, ma. Zgudzoj me të regu se i dhënon këtë tjerët. A ta provojmë njëre këta garusit e librës, se këto mos t'jehim dërha këtyne trejve, a? Pas taj helbet, ngecin. Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, Talha ibn Ubaydillah radiyallahu anhu, Zubair ibn Awam radiyallahu anhu, Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu, Said ibn Zaid radiyallahu anhu, Abu Ubaidah ibn al-Jarrah radiyallahu anhu, dhe Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu. Na është të radhite, s'është dhe shumë problem. Tamam, kënë qetër të asmeteme ka më radhitjen. A i mungon diçka ju tjerët? Ha? Tamam. Epja jasës mikrofonin të shumë? Jo, radhitjen vetë, s'thuj emrat dhejt. Si ti thush dhejt? Thuj shqip, sa problem? Ebu Bekri radiyallahu anhu, Omeri radiyallahu anhu, Osmani radiyallahu anhu, Ali radiyallahu anhu, Zubair bin Awam radiyallahu anhu, Sa'd bin Abi Waqqas radiyallahu anhu, Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu, Abu Ubaidah bin Ibn Jarrah radiyallahu anhu,
Hajde, e pja këti vëllavit, ta shumë, a i ka mojtë mend pigje. Ebu Bekr as-Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, Talha ibn Ubaydullah, Zubayr ibn Affan, Abdurrahman ibn Auf, Zayd ibn al-Waqas, Jo. Hajde, si? Po? Zayd ibn Saidi të thonë? Tamam. Said. ibn al-Waqas, Zayd ibn Zayd, Abu Ubayda al-Jarrah. Ebu Ubejde? Ibn al-Jarrah. Edhe një e kja rrugë. Ha? Zubair ibn Awamin, a tha? A i thoë? Abu Bakr as-Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, Talha ibn Ubaydillah, Tamam. Zubayr ibn Awam, Abdurrahman ibn Auf, Sa'd ibn Abi Waqqas, Abu Ubayda ibn al-Jarrah dhe Sa'id ibn Zayd. Mira, tamam. Tash, gati i një njët. A pithu e Hamza, hajde edhe ti ta shumë. Ebu Bekr as-Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, Talha ibn Ubaydillah, Zubayr ibn Awam, Abdurrahman ibn Auf, Sa'd ibn Abi Waqqas, Sa'id ibn Zayd, Abu Ubayda ibn Ubaydillah. Gabim. Ebu Ubejde ibn... al-Jarrah. Shkoj! Nuk se i him dërhak sunoj, ta i vetë qitu nga të rrugët, e Ebu Ubejde ibn Jarrahi. S'pranohet. Nuk pranohet se... Që ke imri? Qysh? Aleman. Hajde mi. Ullësht. Hajde ta shumë, nëse i thu pa gabim... Ja u merë librën ketë këtyre. Hajde. Ebu Bekr as-Siddiq, Omeri i kuj ka qenë? Umar ibn Khattab, Uthman ibn Affan, Se qenë një liber, vetë që e ke morë godzimin me dollë, bërë. Allah është problem. Se konkurenca e modhe, problem. Bravo. A ka dikush kështu i forë që ja u shkën këtë këtyre? Ja nëse proma po damë se në këtë gjemati e mësullë mu. Tamam, tash, në mes këtyre, sa vetë këtë? 1, 2, 3, 4, apo? Në mes këtyre 4 vetëve. Cili ju merr mendje se ishte ma afër sartësis? Radhitja edhe emrat e sahabëve, pa i ndërprej. E nëse i tha po, edhe ky vllai i tha mirë, atëherë mes juve treve, jos. Kush? No. Kamermoni? Shumë vetë. Do thonë tani kemi bo me hile se kamermoni i ka mësue pin kamerës atje, i ka morë videon edhe i ka shkrujt, tak. Tava? Atëherë, si e ka pas? Ka dale da shumë, ma mirë me hak mirë një librën. Ma mirë me merit. Libra është me dhejbi Hanefi në treva shqiptare mes teorisë dhe praktikës. Kush është autori i kësaj librës? Emrin edhe mbi emrin. Shoket, është ama nuk e di. Shokim po, ama emrin e përmenda. Se gjithherë du të me ditë autorin, kush... Bravo, Sali. Kjo e meriton një libër për dhikret ti bësh, Husnul Muslim. Tash mendoj se është e lehtë pyetja, ama
Pyetja është kështu. Por derisa është me dhëbin Hanefi, atëherë Ebu Hanifja si e ka pas emrin? Ju dhe pikot pilige. Falë vllai. Numan kush? Shuj mos. Veç garimi mes të dyve. Tamam? Numan ibn Thabit apo? Ale një pyetje tjetër pra. Por mes kush me do, mes dy veta tre. Mes tamam, mes dyve. Surja veç pak ma qetësia, bon. Cila surë në Kur'an 2 bismillah i ka. Jo tjerët jo, veç mes këtyne dyve. Mos me fol asnjë mo. E hupët ju dy. O surja që i lexu parës, surja Nebe. Se ka im në surja që i lexuno? Nebe. Gabim. Gabim. Surja Insana. Gabim. Se në surë e lexun atash? Ose fakt jemi e të lexu? Çka dan thore surja Neml? Surja e kuja? Milingonës. Surja Milingonës. Sa bismillah i ka kjo surë? 2. Cila surë s'ka bismillah hiç? Këtë e dini, apo? Ti dhe e diki. Tamam. Ta dhe në dy pjesë. Ka dalë jo do arrim deri te sa sejdë tilave i ka në Kur'an gjithë. Këto dy, veç këto dy. Një me ihtilaf, krejtën 14 manjon është me ihtilaf të surja Haq, se aty jo 2 manjon është ka ihtilaf të ja, 13 plus një është. A 13 e 14? Po ishte ti ke thonë ihtilaf, po ti të aja 14, se ti ka që marrë ihtilaf. 13 për ihtilaf. Ti e ki këtë 13? 14. Sa thuti? Unë e thonë, si pas se edhe shkaj 13. Po nuk se të aja... Sa sejdë tilave janë në Kur'an gjitha? 14. Kush tha 15? Ti. Bravo. 15 me ihtilafin e surës Haq. Kurse normal janë 14. Me gjithat 15, apet e hupët. A talon për nesër apo? Tamam. Atëherë kështu. Apo një pyetje kështu. Me të gjuid, a e bojmë? Me të gjuid, sa shkronja i ka i dëgami? Jo sa i diti, më jo i diti, më dhe jo. Ke pikë, shka me të më? Mes tyre dyve? 6. Edhe këtu apet problem. Tamam. Se bu një pikë në shtalë në neve, se këtë nga të pikë, qatë? Ta çfarë pyetje me bu? A ta bëjmë një pyetje tjetër? Si do pasin? Do një me definicion. Me definicion? No. Çka do të thonë fjala idhar? Shqiptimi pastër. Fol. Shqiptimi buzëve? Idhari nuk është shqiptimi buzëve. Idgam, çka do të thonë? Ju dhe. Në me thonë me të gjvit problem. Tamam. Cila është surja më e shkurt në Kur'an? Bravo. Mirë, surja Alam Nashrah Laka Sadrak, si e ka emrin? Që shtati? Jo. Në Shirak. Në Shirak jo.
Qysh? Ja. Cila sura? Surja Alam Nashrah Laka Sadrak. Si? Bas duhas. Inshik. Shiraka, inshiraka. Sharh, ka? Sharh. Sharh apo inshirah? Tamam. E huput edhe kitë. Aisha radiallahu anha e ka pas një motër që ka qenë e martuar me njërin prej këtyre 10 përgëzuve me xhennet. Tash ju dy. Si e ka pas emrin e motra? Esma binti Ebi Bekr. A da vazhdojmë mua? Ja. Ha? Të bërë vesh njëri të marë. Nësi ta mos. Hajde një pyetje. Ose edhe një pyetje, bro. Cili prej këtyre sahabive që janë 10 të përgëzuar me xhennet ka qenë njëri që i ka ndërtu Kufën, si shkaku kryesoraj e ka ndërtu Kufën. Shajbe Kufë. Kufja e Irakut që është. Abdurrahman ibn Auf. Jo. Ha? A e diti kush e jo? Tamam. Pyetjen tjetër dhe me këtë e mbarojmë. E ditët mirë, se ditët. Tamam. Por cilën ka thonë pejgamberi për këtyre 10 Eminul Umme. Emini i ummetit, i sigurt i ummetit. Ha? Ebu Ubejde ibn Jarrah. U kri. Enes. Inshallah i gëzosh librën. Pa konë rësë kjo. Kana konë rësë që pim fillim ja vu synin që ta merë librën. Ha? Po inshallah po se është me të vërtet. Atë që e mora e lezora. Librë e mirë. Unë që atë qefi, dola e qita në qosh. Tamam, Allah është problem. Thash që dalin këtu shumë konkurencë, ama në lodhët edhe ne.